flet babai i vajzës së përtunuar në kavaj. Gjykata e Durrësit ka dhënë sot masën e sigurisë burg pa afat për të rinj nga kavaja që përdhunua në grup një vajzë 13 vjeçare në shkollën Rin Lindja të qytetit. E gjithë ngjarja ka ndodhur 2 muaj më parë, ndërsa fillimisht shkolla dhe policia janë përpjekur ta fshehin atë duke vonuar procedurat. Duke ju referuar deklaratës së babait të vajzës, ngjarja ka nisur pasi vajza kishte lidhje me njërin prej djemve, i cili më pas e preu në bes duke i bërë shantazh me video intime. Babai na ka thënë se gjithçka ka nisur pasi vajza e tij hyri në marrëdhënie me një shokun e klasës. Ky i fundit në pabesi e kishte xhiruar me anën e një shoku tjetër duke kryer marrëdhënie dhe përmes kësaj video ata e shantazhonin vajzën. Nëse ajo nuk i nënshtroi marrëdhënie seksuale në grup me shokë të tjerë, ata do t'i publikonin videon për ta turpëruar në sytë të gjithëve. Vajza ndodhet aktualisht në gjendje të qëndrueshme psikike, ndërsa i është nënshtruar dhe ekspertizës mjeko-ligjore, pas së cilës mjekët kanë dalë të tronditur. Por babai thotë se tashmë po përgatitet ta largojë vajzën nga kavaja për t'i siguruar asaj një jetë më të mirë në një vend të Bashkimit Evropian. Gazetaria raportoi gjithashtu se kishte shkuar në shkollën 9-vjeçare Rin Lindja në autoritetet lokale dhe në komisariatin e policisë së Kavajës pa mundur të siguroj informacione. Ndërkohë, paraditën e kësaj të diele është zhvilluar seanca me dyer të mbyllura në gjykatën e Durrësit për vlerësimin e masës së sigurisë ndaj adoleshentëve të Kavajës, të akuzuar për përdhunim. Të premten, kjo gjykatë kishte vendosur paraprakisht arrestimin e 8 adoleshentëve nxënës të një shkolle 9-vjeçare në qytetin e Kavajës, por policia ekzekutoi vendimin 24 orë me vonesë, duke arrestuar 7 prej tyre, ndërsa të 8-in e kanë shpallur në kërkim.